Me mua në studio është tani zoti Fatbart Kadili, sekretar për burimet njerëzore në Partinë Demokratike. Përshëndetje, mirëserdhët, zoti Kadili. Siç edhe ndoqët që teksa ishit duke pritur informacionet e para të edicionit tonë të lajmeve sillnin këtë situatë të rendit në vendin tonë. A keni ju një koment për të? Sparish prem një keqardhje për këtë situatë, sepse lajmet ju dhanë janë si të jenë lajme nga një vend që është në luftë, jo nga një vend që është do të ishte në normalitetin e tij. Është e dukshme, janë prova që situata e rendit në vend është destabilizuar, siguria e qytetarëve është në dyshim dhe kjo vjen në gjykimin tim politik vjen si rrjedhoi e shmangjes së policisë nga funksioni i saj i natyrshëm për të mbrojtur dhe garantuar jetën dhe rendin, jetën e qytetarëve dhe rendin publik në shoqërinë tonë, sepse një polici e cila sheh se si drejtuesit e kupolës së saj sot janë arrati, sepse kanë qenë përfshirë në aferat e trafikimit të drogës dhe të kultivimit lëndë narkotike, një polici që sheh që nuk është, ka pasur një ministër i cili sot është nën hetim, ka pasur një drejtues i cili largohet dhe pritet që edhe ky të jetë pjesë e hetimeve, pra një polici e tillë kurat në çdo lloj rasti. Po ta vini re në të gjithë rastet kur ka një ndryshim politik në vend, qoftë kur ka tranzicion politik apo ka një disabilitet, edhe krimi ordiner dhe krimi i nivelit organizuar, krimi mafioz, merr për masa të jashtëzakonshme siç është rasti sotëm, që po raportohet dhe nuk është vetëm sot, ka disa ditë që kemi raportime të tilla në media. Dhe kjo vjen sepse vet policia të kurat, kur sheh që nuk ka mbështetjen e nevojshme dhe të domosdoshme politike për të kryer funksionin e saj, kur sheh që drejtohet nga njerëz të cilët nuk kanë fare qëllim të kryejnë detyrat e tyre për të cilat janë betuar dhe që paguhen nga taksa pagusit shqiptar, por kryejnë detyra të tjera. Kthehen në hamej të ngarkim shkarkimit të sasive të ndaja të drogës. Një nga raportet ishte një gomone 8 metra me 1.7 tonë. T'jeni të sigurt, sasia e drogës e prodhuar në Shqipëri në vitin e kaluar do të mjaftoj për të pasur gomone të tilla rrezik për një 4 apo 5 vjet. Ai shumë drogë është mbjellë dhe kultivuar në 2 vitet, 3 vitet e fundit, po sidomos në vitin 2016 në Shqipëri. Kjo situatë është fatkeqësi për gjithë shoqërinë shqiptare. Është fatkeqësi sepse ne gjithnjë më tepër identifikohemi edhe nga raportet e ndërkombëtarëve si një narkoshtet. Raporti i CIA-s i janarit këtij viti thotë Shqipëria është një narkoshtet me përhapje të lartë dhe të shfrenuar të kultivimit dhe trafikimit të lëndë narkotike. Nga shteti italian vjen raport tjetër që thotë është kthyer në autostradë Adriatiku dhe ja është ajo autostradë, sepse ajo gomone nuk besoj se kishte rrugën e parë. Dhe sa herë ka transportuar nga 1.7 tonë. Sa tim po bëhen ende hetime në lidhje me këtë. Duke mbetur tek roli i policisë së shtetit që ju e prekët pak, zoti Kadili, roli i policisë së shtetit për siguruar rendin edhe qetësinë publike. Kujtojmë se sa herë që ka protesta si kjo e juaja e 27 janarit, forcat e policisë angazhohen për të siguruar mbarvajtjen e qetë të saj. Si e vlerësoni rolin e policisë së shtetit teksa siguron mbarvajtjen e një proteste të opozitës? Dhe flasë për protestat e kaluara ku janë shënuar edhe incidente. Përgjithsisht protestat e Partisë Demokratike kanë qenë brenda limiteve të një proteste demokratike dhe paqësore. Ekseset kanë qenë minimale. Dhe është normale kur ti mbledh një numër të madh njerëzish, dikush edhe mund të hedhë një gur më shumë. Por nuk ka pasur asnjë protestë që të ketë target dhunimin e institucioneve dhe të ketë pasur objektiv apo të jetë nxitur për të dhunuar një institucion. Protesta është për të shpallur qëndrimet tona politike dhe objektivat tona politike. Këto protesta e kemi bërë dhe do t'i bëjmë dhe këto janë alfa e një shoqërie demokratike. Sa i përket sjelljes së policisë, nuk kam ankesa për sjelljet e mëparshme, protestat e mëparshme, ka pasur një bashkëpunim, di nga personat përgjegjës për marrëdhëniet me policinë dhe me organet e rendit që janë mbajtur kontakte për protestën që vjen në datën 27, kërkesa e jonë ka qenë shumë e qartë të mos pengohen protestuesit që i drejtohen Tiranës, të mos ndalohen siç bëhet shpesh për t'i demoralizuar në nisjen e tyre apo në udhëtimin e tyre për t'i vonuar se ç'është e mundur. Kjo ka qenë kërkesa e jonë dhe mbetet kërkesa e jonë. Është në dorë të policisë që të dëshmojë që nuk do të jetë e përfshirë në veprime që i kanë prapavi politike apo kanë frymëzim politik të majorancës kundër opozitës. Po, pa, mendoni ju që krimi në një farë forme përfiton kur vendi gjendet në një situatë të trazuar politike ku ka edhe mosmarrveshje, ku ka protesta? Përgjegjësia e policisë
është gjatë në kohës që ndodhë protesta dhe ne nuk e kemi shqetsuar ne policinë që të mos kryet detyrat dje, par dje, apo një ditë tjetër. Që nga protesta e datës 17 djetor, policia ka pasur gjithë kohën e mjaftushme për të marrë me detyrat e saj. Para kësaj proteste ka pasur gjithë kohën e mjaftushme. Po kur nuk ka një protest, po në ndërkohë kemi situatë. Por tensioni politik, patjetër tensioni politik, unë përsëris, tensioni politik është një mesazh që i vjen çdo lloj zyrtari, çdo në punës në shtetin shqiptar sot është më i tkurur. Çdo krizë politike e tkurur në punësin i cili interesohet mbrojtjen e punës, edhe polici, ata që ne shohim sot nëpër ekrane, janë gjithnjë të trembur kur ka një moment që mund të ketë një ndryshim politik. Është detyrë dhe mesazhin politik dhe mbështetjen e fortë politike duhet t'i japi qeveria, duhet t'i japi ministri. Cili ministër? Ai që 4 vjet me radhë nuk pranonte që ekzistonte droga dhe doli që nga përgjimet që është pjesë e kupolës së personave që kanë drejtuar trafikun e drogës të gjithë jugut të Shqipërisë drejt jugut të Italisë, ky ministër, kur e dim ne si qytetar të angazhuar politik, kemi të sigurt që policët e dinë shumë më mirë se çfarë ndodh, sepse detyra e tyre është të vlerësojnë raporte, qoftë edhe jo të konfirmuara, ti marrin në konsiderat. E kanë ditur shumë mirë policia e Vlorës, e Gjirokastrës, e gjithë Shqipërisë që shefët e tyre kanë qenë të përfshirë në trafik. Janë mbi 40 apo 240 emra, apo më tepër është lista, mos gaboj, mbi 100 emra që i kanë ardhur nga shërbimi informativ kryeministrit, që në vitin 2017, që para zgjedhjeve, një listë me emrat të policëve drejtues që janë përfshirë në kultivimin dhe trafikimin e drogës. Kur e di shërbimi informativ, natyrisht e di dhe i polici thjesht, sepse e shikon. Dhe shpesher janë keq përdorur për të mbajtur vendin e tyre të punës për kafshoren e bukës, janë keq përdorur që të shërbejnë për të furnizuar dhe për të ngarkuar dhe shkarkuar furgonat e drogës. Kjo është një gjendje që i duhet në fund. Kjo është një gjendje që nuk mund të vazhdojmë. Dhe ne si vend nuk mund të bëhemi kurrë pjesë e Evropës, e cili është një objektiv normal, natyral, vokacioni brendshëm i çdo shqiptari, ne nuk mund të bëhemi dot kurrë pjesë e Evropës sa kohë kemi një ministër që nuk pranohet të jetohet, nuk pranohet të ndëshkohet, të nështrohet veprimeve të prokurorisë, i jepet kohë mjaftueshme të fshehë provat. Dhe madje kjo merret masa dhe së fundi, iniciativa për rregullore në parlamentit jep më tepër, jep rolin e një gjykate komisionit të vlerësimit, komisionit mandateve kur vlerësohen masat që propozohen nga prokuroria, që nuk mund ta ketë, ka vetëm detyrën të ketë një vlerësim politik, institucional, a ka aska prova, po jo se a provat vlen apo jo. Pra ka kaluar, dhe kjo është e gjitha për të mbrojtur ministrat e tjerë që do vinë rradh, se nuk që ky i vetmi që u përfshin. E qartë. Zoti Kadili, e përmendëm edhe pak më parë protestën e opozitës, atë të 27 janarit, fronti opozitar bëhet gati të dalë në shesh dhe të protestoj, ka shkuar çdo gjë okay në lidhje me përgatitjet, si keni ende punë për të bërë në lidhje me përgatitjet e kësaj proteste, apo jeni gati? Demokratët kanë qenë gjithmonë gati për të protestuar, sepse është në ADN-n e Partisë Demokratike protesta. Madje Partia Demokratike ka lindur në një protest. Është protesta studentëve dhe qytetit Tiranës, që nga cilë lindi Partia Demokratike. Pra ne kemi lindur në të njëjtin moment me protestën dhe jemi partia që kemi mësuar këtë vend se si bëhet opozitë. Kemi qenë opozita e parë 90 deri në 92-shin, kemi kultivuar kulturën e protestës në periudhën 97-2005 dhe sot na ka rënë bara që kemi përsëri rolin e opozitës dhe për fat keq e kemi për të mbrojtur të njëjtat vlera për të cilat kemi dalë për herë të parë në protestë në 91-shin. Në 90-91-shin, të garantojmë një qeverisje legjitime, një qeverisje që del nga vota, jo një qeverisje që del nga vota e deformuar. Sot kemi një qeverisje që del nga vota e deformuar. Dhe Partia Demokratike ka qenë gati, gjithmonë dhe është gati. E nevojshme ka qenë që ky mesazh i një force politike, i qytetarit angazhuar, të përcillet për te, të përcillet ke qytetari që pret, akumulon informacion, vlerëson informacion dhe shpejësia e reagimit një qytetarit zakonshëm nuk është e njëjtë me shpejësinë e reagimit një qytetarit angazhuar në një forcë politike, siç është Partia Demokratike në këtë rast. Demokratët kanë qenë gjithmonë gati për të bërë protestën. Ka pasur gjithmonë nevojë që protestat shoqërohet nga mbështetja e qytetarëve. Dhe kësaj radhe, nga ajo që unë kam parë, që kam prekur në këto 2-3 javë të fundit, në turin e kryetarit Basha në Shqipëri, kam parë një reagim shumë më të madhë se sa në përgatitet të mëparshme të protestave tonë. Pra jeni gati? Jemi 100% gati. Ma di ju vetëm ne po them, po janë dhe qytetarët gati. Ja, për këtë do t'ju pyes. Ju jeni sekretar për burimet njerëzore në Partinë Demokratike dhe unë besoj që ju duhet a dini me prafërsi së paku se sa njerëz do të mund vinë në atë protest. Gjithmonë për protestat, Partia Demokratike është e bindur që surprizon gjithnjë më tepër opinionin publik, dhe për masa e protestës do tjetë më e madhja e të gjithave.
më e madhja të gjithave, krahasuar edhe me protestat e vitit të kaluar që kanë qenë protesta të lavdërueshme me mbështetje maksimale nga qytetarët. Kjo do të jetë ndoshta edhe dyfishi i tyre. Dhe ne jemi të vendosur sepse kemi parë vendosmërinë e qytetarëve. Kemi parë vendosmërinë e qytetarëve, të cilët në të gjitha këto takime që ne kemi pasur në rrethe, në qytete të ndryshme të Shqipërisë, shqetësimi më i madh i tyre ka qenë, dakord, Partia Demokratike është në krye në ballë të protestës. A do të rini protestës deri në fund? Ky ka qenë shqetësimi, nuk ka qenë shqetësimi a do vim apo kemi dilemë për të ardhur. Është menduar si do të vinë njerëzit në Tiranë? Është masat organizative janë të njëjta që kanë qenë gjithmonë, çdo degë e Partisë Demokratike lehtëson prezencën në protestë të qytetarëve dhe të anëtarëve të saj. Protesta do të ketë të gjithë mbështetjen qytetare dhe unë jam i bindur që kjo do të jetë një protestë që do të ketë shumë më tepër mbështetje nga qytetarët e Tiranës, nga ata që ne ndoshta si struktura partiake dhe nuk i njohim dhe nuk arrim t'i prekim. Jam i bindur që do të jenë qytetarë të cilët nuk kanë pasur nevojë për një thirrje nga një militant i Partisë Demokratike për të dalë protestë, por që mjaftojnë me ato çfarë përjetojnë për ditë, me varfrinë, me papunësinë, me humbjen e shpresës. Për fat keq, sot në vitin 2017 ishte raporti i Ofpras i fundit, zyrës për azil kërkusit në Francë, dhe ne mbanim vendin rekord. Dhe kishim 30% më shumë azil kërkus ne se sa Siria që ka 6 vjet, 7 vjet në luftë, në 2011, në luftë civile ku janë rrafshuar qytete. Dhe ne prodhojmë azil kërkus më tepër se Siria, ne prodhojmë azil kërkus më tepër se Afganistani, dyfishin e Afganistanit, që kanë dhe populata nga 20 herë më të mëdhaja se Shqipëria. Ky, mjafton ky tregus, që njërzit ikin me mira, për të mos diskutuar më opinione si është gjendja e qytetarit shqiptar, ku është niveli i varfërisë. Ajo që duhet kuptuar ishte pra pjesa e organizimit, do të jetë Partia Demokratike që do t'i organizojë qytetarët, do t'i sjellë ata për shembull me autobus. Partia Demokratike do kryej detyrën e vet për t'i mundësuar. E thash, një qytetar niset vet, një qytetar tjetër kërkon mbështetje për të lehtësuar mundësinë. Patjetër ne krijojmë të mbështetje, por ajo që është më e rëndësishme në protestë, sado që vinë nga larg, protestën e mban Tirana. Dhe protestën e mbajnë qytetarët e Tiranës, të cilët nuk kanë nevojë për Partinë Demokratike, se mjafton të shohin se ç'ndodh për ditë në jetën e tyre, mjafton të shikojnë fqinjin e tyre dhe sot janë më të bindur njerëzit. Nëse deri para një viti, sot një vit, ndoshta kishte akoma dilema për ato që ne akuzonim Samir Tahirin, sot nuk kam asnjë dilemë. Nuk gjen më asnjë socialist që ta mbrojë Samir Tahirin. Edhe ata që dilnin dhe i këndonin otrim kur iqe imuniteti, besoj se nuk kanë më kurajo as përballë vetes tyre. Por këtë besoni ju se do të protestojnë njerëzit? Për çfarë do të protestojnë njerëzit? Njerëzit do protestojnë e para çfarë ju kanë rrëfyer në bisedat që ajo që është shqetësimi kryesor i qytetarëve sot është papunësia dhe humbja e shpresës. Se nuk është vetëm fakti që nuk ke një punë. Është humbja e shpresës se do ta gjesh atë punë. Humbja e shpresës që kemi një qeveri që kujdeset për ne. Sepse një qeveri ilegjitime që ka dalë me vota të deformuara, raportet e institucioneve ndërkombëtare deklarojnë që ka 20% shqiptarëve që pohojnë që e kanë shitur votën, apo e kanë dhënë votën në këmbim të një favori. Në qoftë se 20% e kanë deklaruar, imagjinoni, duhet të jetë më tepër. Por edhe sikur të jetë 20%, edhe 2% që tit. Kjo ka deformuar vullnetin e zgjedhësve. Kjo ka deformuar pushtetin. Institucionet sot nuk janë në atë çfarë ka qenë vullneti i qytetarëve, po janë në duart e dikujt tjetër. Dhe zgjedhja që ka bërë kjo qeveri, zgjedhja është jo t'i shërbejë qytetarëve, por t'i shërbejë atyre që blen votat. Dhe prandaj kjo qeveri vazhdon bën kontrata mas kontratash, si rastin i fundit i kontratës koncesionare që i jepen 3 kontrata me vlerë afërsisht 180-170 milion euro, i jepen të njëjtës kompani me të njëjtin përfaqësues, pa asnjë lloj përvoje të mëparshme, për Fierin, Elbasanin dhe së fundi Tiranën, madje në rastin e Fierit i jepen këtij njeriu edhe paratë që ta ndërtojnë inceneratorin. Pra merret një njeri në rrugë, i jepen parat të ndërtojnë incinerator dhe i jepet edhe kontrata që bashkia t'i djegi plerat ke ky incinerator, pra i nuk ka asnjë risk, ai vetëm merr para dhe më fundit, vendimi i fundit i qeverisë në 23 nëntor, 3 ditë para përmbytjes, kur të gjithë ishin në alarm vendet përrreth që do ketë përmbytje në juglindje dhe pritej edhe në Shqipëri, qeveria në vend merrte masa, ka marrë një vendim tjetër për t'i garantuar mbështetje shtetërore këtyre 3 inceneratorëve. Pra do marrë edhe lekë të tjera përveç atyre që do të marrin nga kontratat e bashkisë. Deri tani gati 6 milionë euro janë avancuar kontraktuesit të inceneratorit Fierit. Pagar dhe thjesht me zgjedhje. Njëriu i afërt i ministrit Ametaj. Ka punuar për të. Shpesh komentohet se protestat me protestues të sjellë me autobus nga qytete të ndryshme të vendit nuk janë fort realiste. Në ndërkohë, në protestën e 27 janarit, ndër të tjera njerëzit thonë ju do të protestojnë mbi të gjitha për varfërinë, apo jo? Varfëria është njëra nga ato, dhe fakti që në këtë varfëri janë të braktisur, se njerëz të varfër ka pasur dhe do të ketë.
Braktisja e të varfrit është arsye për të protestuar. Se nuk proteston vetëm ai që është i varfër. Proteston dhe ai që nuk është i varfër, por që shikon që i varfër braktiset, sepse pretradhën bëhet dhe i varfër nëse nëse braktisen njerëzit. Braktisja e qytetarit. Ajo çfarë do ndodhi 27 janar dhe 27 janari un jam i bindur do të hyni si ngjarje historike, sepse do të bëj pse? Sepse do të jetë e madhe si protest apo se do të ndodhë ndonjë gjë në atë protest? E para se do të jetë paqësore, jo, e para se do të jetë e madhe paqësore, padyshim. Megjithë me mjetet më demokratike dhe kemi 5 vjet jemi në opozitë, protestojmë në mënyrë tërësisht demokratike. Dhe po përsëris, do të jetë historike për vullnetin që do të shpallin shqiptarët. Protesta në vetvete është shpallje, është dëshmi e asaj çfarë njerëzit shpallin si vullnet të tyre. Çfarë kanë vullnet njerëzit? Njerëzit duan të rivendosen raportet politike në këtë vend. Dhe 27 janari do të zhbëjë 25 qershorin. 25 qershori nuk është raporti politik real i forcave në Shqipëri. 27 janar do të rivendoset raporti forcave politike në Shqipëri dhe në 27 janar do të rivendoset raporti qytetar-qeveri. Zoti Kanidhi, keni porositur njerëzit që t'jenë të qetë në atë protest? Patjetër, mesazhi që po mund sa po them, është përsëri mesazh qetësie. Që duhet të shkojë tek njerëzit. Po fshon ke njerëzit edhe nëpërmjet ekranit tuaj dhe në takimet tona dhe në të gjitha ekranet. Nuk di një rast të vetëm që në një eksponent apo qoftë militant i thjeshtë i Partisë Demokratike të bërthirë për të kundërtën. Ne jemi të vendosur në objektivin politik. Ne i prim protestën sepse jemi instrumenti politik që ka shoqëria, jemi parti politike. Por protestën nuk e bën një parti politike. Ju thatë pak më parë a është real apo nuk është real me njerëz të sjellë. Po mirë, ata njerëz. Si komentohet në këtë mënyrë? Po, trajtimi sikur sheshi u mbush me të ardhur, po këta të ardhura janë shqiptar? Këta të ardhura vinë sepse duan të protestojnë? Këta nuk vinë në mbështetjet qeverisë, ata vinë se duan të protestojnë. Ku të protestojnë? Tek bashkia, tek komuna e tyre, te qendra administrative. Do të vinë të protestojnë para kryeministit sepse ai është thelbi i të keqes. Ai është nyja gordiane që duhet prerë në 27 janar, që përfundimisht në Shqipëri të vendoset një standard europian, perëndimor. Nuk mund të ketë qeveri që merr pushtet me votë të vjedhur, të bler apo të grabitur, e preke votën, do ndeshkohesh. Ky duhet të jetë një standard. Në Shqipëri për fat keq ne kemi një histori jo të lavdërueshme zgjedhjesh, gjithmonë raportet e ndërkombëtarëve që i kemi pranuar si arbitër na kanë dhënë diçka më të mira se herën e kaluar, diçka më të mira nga 2015-a janë në rënje, edhe 2015-s nuk u tha fraza më të mira se paraardhësit, dhe në 2017-ën ishin më keq akoma, duke futur dhe fjalën frazën blerje vote. Blerja e votës ndikoi rezultatin. Duke pasur këtë lloj situate për zgjedhjet, është e pamundur që ne të bëjmë kthim mbrapsh. Ne do të ecim vetëm përpara dhe vendosim atë standard. Çfarë kemi kërkuar në 1991-shin si Parti Demokratike? Që Shqipëria të ketë një qeverisje që del nga zgjedhjet, jo nga gryka e pushkës, siç doli në 45-ën, 44-ën dhe as nga gjethja e Shashit. Qeveria do të dalë nga vota e popullit. Do mbahet e përgjegjshme përballë popullit gjatë gjithë mandatit të saj dhe natyrisht do ndëshkohet apo vlerësohet nga vota e qytetarëve në mbylljet e mandatit. Po nuk mund të ketë një qeveri që del nga gjethja e Shashit, siç doli ajo përpara nga gryka e pushkës. Unë ju falenderoj shumë që ishit me mua në studion e lajmeve. Faleminderit për këtë mundësi. Për të shtunën. Faleminderit, do të shkëputemi për një hapësirë publicitare, rikthehemi sërish pas pak me të tjera zhvillime të rëndësishme të ditës dhe me të tjera biseda në studio.